çka është strategia ju për mu ngrit në përshindje? Kemë bo matje dhe na. Aktualet nuk janë mirë, po i kemi bo do matje që janë ma thella se sa kjo pytja e zakonshme. Jo, jo, s'po du për përshindje. Unë, jo, po të për përshindje nëse po danë. Jo, nëse kini pos kondicion. Ma që të mire kanë që këta e planojnë në vlo. Jo, jo, po të kanë zhjetë për përshindje që shë puna. Qysh është? Nëse sot bëhen zgjedhjet, nuk është e mirë. Okej. Okay. Por është bo një pytja aty që nëse në të ardhmen, a e pëshini veten tuk e votu për së dënë. Pajtohëm plëtsisht, pajtohëm pjesërisht, s'pajtohëm hesh, s'pajtohëm refuzim. Ka dollë rrëth 10% që pajt e shohin veten në zgjedhjet të ardhshme, pra rrëth 10% ata që pajtohëm plëtsisht dhe ata që pajtohëm pjesërisht. Okay. Pra tashmë është kriju një pëlg i votës për PSD-n, okay, që nuk është aktualisht gati, po që vetë është deklaru në qëtë matit opinionit publik, që e shë vetën. Dhe i pëlg qenë ka jo shumë i vogël. Okay. Pra edhe një pyetje tjera për pjesëmarrjen protesta për këtu, ka dalë kogja mirë kjo punë. Pra ndaj, nuk jam fërti shqetsun për PSD-n. Kom qef edhe punoj për PSD-n. Po në qëtë momentin që mi do volë që do dit, e kom që do pëm do këtë, që, si më thonë, horizonti është shumë ma pozitiv për PSD-n elektoralisht. Jo pse unë jam kryetari, pi u ka dhej për shkak matjes. Se zakonisht, kur s'kam thonë, jemi tu fitu, jemi tu bo, jemi tu e kalu pravi. Okay, po, tash më ka matje statistikore, kredibile që argumentojnë edhe bazojnë. Edhe tri çështje për shkak se janë çështje supermediale, edhe janë çështje për cilat edhe ju si Dardan, edhe kryesia aktuale e PSD-s ka qenë në një mënyrë ose tjetër e përfshirë sa ka qenë në vetëvendosje. A ka tendencë për mu medializua, për mu zgjidhë rastit e Hori? Unë mendoj që s'ka interesim Qeveria Republikës Kosovës për këtë. Po s'duhet me pas Qeveria, duhet drejt për organet e drejtësisë me pas. Po tani mendoj që duhet me pas edhe Qeveria Vullnet. Nuk po them që Qeveria duhet me vendosë. Se unë po them që Qeveria Republikës Kosovës tashmë e ka vendimin që ka ndodhur mas 3 ditë. Okay. Puna është qysh me e bo organet e drejtësisë atë vendim të pranushëm për njerëz që janë të përfshirë. Unë e bëj pjesë në grupin e njerëzve që me këmbgulje më intereson drejtësia për Astrid Dëharin. Kjo që apo ndodhë kuve të fundit është skandalioze. Dhe me thonë për mu edhe për një shtet, kur gjosë është probleme të uvijë dhe qka se është shumë, qka është me të këthy. Dhe me thonë aty o fundi, aty dush me mbyllti. Dhe kjo ka ndodhë në një organ që drejtohet nga njerës që i ka që pësë, më falë një, vetëvendosje. Dhe këthimi është, mas i ka ndodhë skandali. Dhe me thonë, këta edhe mas i ka ndodhë skandali, u bënë sa një muj, dë, edhe këta thanë që tashë kemi marën kontrole, mund në këtu, ati ja këthynë, do mënë është, kur qësë është marën me të vjedhën ty në shpe, qka është ti mas i që tu i ku marën masa, marën me t'i këthy apet. A kina i depë se ka ndodhë kjo? O, muna me pas me ndem, po jo fakta asë informat, mu më duket që vetë vendosje, përkatsisht qeveria, ka me ndu që kur të humbin mostrat Astrid Dëharit, do të kryohet një moment që është kryu në të kalume me keq menaxhimin që e kanë bërë procesit pushtetet të kalume, sistemi i drejtësisë që ka bërë shumë, kanë menu që dhe tash kur del, krejt popli, thojnë këta, si me thonë, regjimi vjetër, i prishi ato, edhe redhe me shtë tash s'mundë me vendosë drejtësi, sepse